și gogazi, e capi peșcun. Shtrir mare, mai mir capi. E capi, e capi. Ia, și joacă lemi. Ce ai capi? Po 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 po. Gogă capul peșcun. Voi eu pe cap. Pa pa pa. Ha, și masă. Ce ana că gomar plagă ăla. Cuăș, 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 cuăș. Să șof. Ade. Oa, man, ce te trebuie? Tare po trebuie. Ama na ma, po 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 po. Ce e tria ca ire? Ia se povien, ia. Doli. Ale ta lot si greci. Ia se erdi. Shigo. Ce ce micu ci pari este ne? Ha? Ia. A ti apni tu puto shoko ka zan grepi. Shigo. Ma! Zogu! Zogu im! Shoko e ka kapur grepi. Mund majt fare. Mund majt. E. Sa do e lashun e lashe. Ha? Eu ai mir, mir ești, mir. E. Ha? Hai te trogoi babi să ceacă pe sodre, channel. Ce gane ce te șiga. E, ha pe ce capacul na tu. O bo bo. Ce-aș gura, man, ha? Po, ha? Hai de gomar, m-am zis ce mare? Ti ma, më të madhe në të nëziri Mario. O, po, pëse është rëmluar ashtu e Mario? Ja. Ha? Shiko, këtheja qikë mirë këshu, këtheja këte. Kujtës mi kovë dhe aty se do bëjmë pis. Ju vravi mami pase. Kape kovë, kape tjetrin? Kape tjetrin madhin me? He, Sara, peshkatare? O, po, a jesh mi madhi Sara? Kujtës e kulove aty. Jesh mi madhi. He? Qa babuqër kemi kapur, he? He, Mario? Kështu dua unë t'i kapësh, na këtaj që thëmë i peshkatarë. Kjo është pakëtën një kile ca levrek. A, dhe levrek, më duke se është që nga me paska vezë, kjo më duke. Shumë. Ka në ardhë gomarë të mdhenjë, ta një këtu do bemë namin, e? Erdi dimri, e, Sara? O, po, si do t'i hani këtaj ju në zgarë. Për qef. Në zgarë do t'i hajnë. Na një kile ca njerë janë këta. A jesh mi vogli, Maria? Do t'i pjek! Janë zirë një, me të rezi, po mi kova t'y, moskullo, jale? O, ta shikojnë peshkatarët këtu. Si bëjmë zborë peshkaqenit, he? Si këta i kapi. A jesh mi vogli? Po këta babuqët e me dikë dushë qa betu. A, po. Kapëm shumë në, po qa tiri dha më ndek te, he? Po. Kapëm të të copësot. He, Sara? Ka lezet kësho? Po. E shiko si bëjmë zbor peshkut? Po, do t'i pjekim ne. Si thua, t'i pjekim apo t'i bëjmë su? Unë them t'i pjekim. T'i pjekim, i ke qef peshti ti, e? E, Mario? Po. Ha, si thua ti? T'i pjekim. Ktheu mirë këtuare, para kamrës. Rëgulloj baluket. Dale këtu, të dukesh quni bukur, se do të qikojnë qupat në YouTube. Qa kere, qe? Si thua, t'i pjekim apo t'i bëjmë su? Ti pjekim. Do ti pjekim? Do ti bëjmë për qef, ha? E, do ti bëjmë për qef. Si shumë jetë për qef bëne që janë me peshk, ha? Hajde, babut. Qa të beshti? Qa po beti? Moj, dhe mrane. Do i pjekim, ha? Do i pjekim. Hajde. Përshëndesim gjithë peshkatartë me peshi tanë për sotë.